Sekretari I Përgjithshëm I Bashkisë Vau Dejës, ish kryetari njësisë administrative Temal, Zhuri, në një prononcim për mediat, ka hedhur akuza ndaj shefit të policisë së komisariatit të Vau Dejës, Bardhyl Saliu, kanabizimin e territorit të bashkisë. Në prononcimin e bërë nga Zhuri, ai deklaron se është kërcënuar me jetë nga ky fundit, pas denoncimeve që ky shtetas ka bërë ndaj tij edhe me padi në prokurori në rrethin gjyqësor të Shkodrës. Faktikisht unë kam denoncuar në prokurorinë e Shkodrës, I kam bërë denoncim. Edhe si rrëlloj e kësaj denoncimi apo për arsye të veprimtarisë së tij kriminale, për të cilin unë pa rreth një vit si e denoncoj për aferat e tij korruptive, duke filluar nga kanabizimi I territorit të njësisë administrative të Temal dhe njësive të tjera malore. E kam denoncuar edhe për ndërtimet që ka abuzuar ai me stafin e tij, I cili ka një staf të ngushtë, të cilin e përdor si sekser. E kam akuzuar edhe për sjelljet arrogante dhe prepotente, karshi banorëve dhe karshi kryepleqve të fshatrave dhe administratorëve. Pra, është një person I cili s'ka bashkëpunuar me pushtetin lokal asnjëherë. Edhe për këtë situatë të krijuar nga ky shef, unë kam informuar gjitha instancat e shtetit shqiptar. Zhuri ka deklaruar se në lidhje me këto akuza ka informuar të gjithë institucionet, por nuk ka marrë asnjë reagim.